Si gjatë krimtaris vet. Më thot, pesha e punëve të gazment lekës, piktura gazment lekës, në koleksionin tim, zë pjesën kryesore të padiskutueshme. Gjithmonë kur shkon ke gazmendi, befasohesh, ka gazmendi kalon nga një temë ke një tjetër, por të gjitha të trajtuara në nivel shumë të lartë artistik. Gazi është për mua i vetmi që ka qëndruar
fort në këto vite të mëdha të gjata tranzicionit, ka mbijetuar në artin e vetë. Dhe ka dhënë shembullin më të mirë të qendresës për publikun tonë. Ky është mesazhi më i madh që ai na dërgon, edhe ne. Çdo njeri në konceptin e gazmendit duhet bëj llogari me jetën e vet. Çfarë bëri, çfarë la? Dhe ku është? Gazi ishte nga ata nxënës që bini në sy. Bini në sy sepse nuk ishte një nxënës i thjesht që ishte interesuar vetëm të mësonte raportet e ngjyrave, të mësonte si të kompozonte, po ishte interesuar që atëre që në vitet e liceut të shikonte përtej pamjes. Është kjo veti e Gazit që mendoj e shoqëroja të gjithë jetën e ti, është ajo dëshira e ti për të gjetur rënjët. Kjo lloj tërheqje mund ka ndodhur në vitin e 4 të liceut. Do në kun kam qenë në lice, kontaktet që kam pasur, misia që kam pasur, njerëzit që kam pasur rotull, po thuaj se trajtojnë të njëtën bisedë. Dhe unë mundova që të shkoj në mënyrë serioze në drejta se gjëje. Kuptova që jeta ishte ndërtuar në dy momente, me momentin e saj horizontal dhe momentin e saj vertikal. Kjo pjesa simbolike, mua më çfaq si një arketip e cila prodhonte gjithë ngjarjet fenomenologjike që ndodhin më pas. Do t'i kujtoj Gazmend Lekës si në këtë territor jemi rritur bashkë, kemi qenë në akademi, kemi qenë në një, po themi në një kurs si që shuaj atere, dhe kemi parë se si rriteshim së bashku me gjithë kolegët e tjerë, jo vetëm për artin, por edhe me fizikun tonë, pra, bëni një lloj transformimi të dal nga dal. Pastaj me Gazmend Lekës dua t'i kujtoj që kemi punuar bashk në kinostudio, siç e quanim, në Alba Film. Sot dhe më vjen mirë që më dha mundësia të flas dy fjalë për shokun, mikun, kolegun tim, Gazmend Leka. Me Gazin kemi punuar disa vjetë kur bëm muzeon e erojit ton kombëtar Gjergj Kastrioti, i cili që e një nga, si të them, artistët më të mirë të ideimit të muzeut, por dhe të realizimit ti. Unë kam njohur Gazmendin kur isha ende shumë i ri, në vitin 1971-72,
kur Gazmendi ishte në fillimet e veta si piktor, si i cili kontribuonte në revistën Osteni me skica me vizatime interesante që më pëlqenin. Pastaj kam ndjekur, kam parë ilustrimet e prallave që ka bërë ndër vite dhe duke u njohur gradualisht edhe nëpërmjet shokëve, kolegëve që ka pas si Ilir Pojani e të tjerë, jam afruar ose jemi afruar dhe ai është bërë pjesë e koleksionit me një numër shumë të madh veprash, rreth mbi 50 vepra domethënë që kemi në koleksionin e Gazmendit. Gazmend Lekës mua më çon shumë vite për të mos thënë disa dekada përpara, kur gjurma e parë që un kam në kujtes për Gazmend Lekën është në fakt një botim ku ilustrimet e baladave me personazh të eposit të Krishnitëve, Gjergj Lizalia e tjerë, ishin të bëra nga Gazmend Leka. Ka ushqyer shumë më tepër ndoshta fantazinë se sa do ta kishte bërë këtë gjë vetëm teksti i thjesht pa ilustrimet e Gazmend Lekës, të cilat në fakt kanë mbetur në memorie si gravura. Edhe ka qenë kontakti im i parë me ilustrimin e legjendave popullore përmes kësaj grafike. Artisti Gazmend Leka filloi ta endë originalitetin e tij me mjaft pasion edhe këmbgulje. Në vitet 1987-1988, ku realizoi vizatimet me pen të ciklit Legjenda Shqiptare. Kjo nisme ti ishte një ndërmarje e vështirë, por që e lejoi të guxonte në abstragimin e formave dhe interpretimin e figurave. Gjë që i shërbeu si një hap i parë dhe i sigurt në rrugën krijuese dhe origjinale të tij. Cikli i Legjendave Shqiptare i pasuroi artistit imagjinatën, i ngjalli besimin se mund të hynte i vetëm në brendësi të shpirtit të tij për të hulumtuar, zgjedhur dhe evidentuar idet e fjetura, këndvështrimet e ndryshme të një realiteti të izoluar dhe absurd në Shqipërinë e viteve 1980-1990. Po thuaj gjysma e këtyre punimeve u bën me njëherë pjesë e koleksionistëve të huaj dhe shqiptarë. Ishte era e parë që në Shqipëri hape një ekspozitë personale në grafik dhe në vizatim me laps. Kam një knajtik madhe që mjetë të drasi që mbaraqyri tonë dhe mikën tim më të mirë, piktorin nga Zënjë Leka, që e zantarë të qatës të piktorëve të pavarë. Unë vete e befasuar nga niveli i lartë i grafikës së gazit. Më thëna ishte një gjë që për kohën ishte një çudi e madhe. Unë e mbaj mend fillim të viteve 90, kur ai ka bërë një ekspozitë në Galerinë Kombëtare, me vizatime, kryesisht me vizatime dhe pikturë, për ne të rinjt e asaj kohë ishte gati sikur dolëm në një ambient tjetër. Do më thëmë, Galeria Kombëtare në Odukë sigur ishim tiku në ndonjë muze në jashtetit. Ekspozitën e parë të grafikës, unë nuk pataj prezentim me gazin. Unë pash ekspozitën si gjithë qytetarët e Tiranës, po themi. Kontakti parë me të fizik, pra njohja personalisht, ka qenë në përmjet fotografisë. Ai vjen tek unë, thjesht fare, për të bler një aparat fotografik. Kjo është njohja.
Nga viti 2001, pra gati një 10 vjet më vonë se sa njofje, po themi 8-9 vjet më pas, I kam shkuar në studio për të blerë. Dhe unë bleva atë dashurin e parë, si të thuash. Bleva grafika pikrisht. Pash rreth 250 punë. Për një kohë të gjatë kuptohet. Dhe bëra një seleksion. Dhe bleva 80 punë. Vizatime. Dhe kryesisht grafik në Tush, në Bojkina. Pas kësaj ekspozite, artisti ekspozoi në mbi 160 ekspozita kolektive dhe vetjake në Tiranë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Francë, Zvicër, Itali, Turqi, Greqi, Kinë dhe Gjermani. Ishin vepra kompozicionale, ku hynin dhe dilnin figura njerëzore dhe shenjtorësh, figura nga Bible, figura të mundimeve të Krishtit, që ambalazhoheshin me afsh mistik, metafizik dhe ekspresionist. Ishte një periudhë që unë desha të vilja atë që unë kisha ngrënë të gjithë jetën time. Të vilja pa mardhur tur për atë që vilja. Ne dim që populli jonë është një populli vjetër, që kultura jonë është një kulturë e lashtë, e cila është e pasur me mite, me legjenda, është e pasur me fjalë të bukura, është e pasur me simbole. Të gjitha këto I kërkon Gazi me pikturën e ti, me veprën e ti. Vepra e Gazmend Lekës paraqet qartë fijet e padukshme të komunikimit nëpërmjet figurës, shenjës dhe prirjes e artistit drejtshuarjes së këtij kufiri. Në vitet 1995-2002, artisti eksperimentoi të pikturonte mbi suporte druri, një lloj si ikone, mjaft e afërt edhe e njohur për traditën tonë, të cilat piktori I digjte vetë mbi flak. Duke patur brenda koshiencës së tij tragjedinë që psoi ikona në vitin 1967. Në këtë mënyrë, duke përdorur suportin e drurit, por me mjete bashkohore, Leka realizoi ciklin 7 vjeçar me tema kryesisht biblike, sociale e personale. Gazmendi në një sens më zhdukur pikrisht si ai kalorsi ose si ai murgu që sjell shkrimet e hershme të shenjta, palimpsestet e jetës, të qenjes njerëzore, ontologjisë së saj, të raporteve të njeriut me hapsirën, me kozmosin, të raporteve të njeriut me kohën, ku koha universalizohet, shkrihet, ashtu si kundër dhe hapsira universalizohet dhe shkrihet dhe piktura e tij gjithnjëherë shumë më zhdukur si një kund, si një kuvend I ngrohtë, intim, I bukur I artistit me jetën, I artistit me botën, I artistit me historinë, I artistit me vetveten. Dhe po ta shoh në një rrafsh të përgjithshëm,
pikrisht këtu besoj se Gazmend Lega ka sjell jo thjesht risi në pikpamje formale të pikturës shqiptare, por ka sjell edhe shenja të reja, konotacione të reja të mënyrës se si funksionon piktura, piktura le ta themi moderniste dhe postmoderniste. Ai kontraston, ai përplas, ai i jep një tragjik krimtarisë. Një tragjik e cila ka diçka apokaliptike që lidhet në fund të fundit me luftën e smirës me të keqen. Pra ky strukturim, i cili herë herë ka dhe një strukturim biblik, te Gazi ka bërë personalitetin e tij. Më kujtohet ekspozita Fjala, ku padyshim performanca e tij duke shënuar në një mur dërras të zezë si simbolik, krijonte një marrëdhënie direkte me publikun, duke i dhënë kulturën e tij nëpërmjet komunikimit me publikun, por duke i dhënë dhe kulturën e tij nëpërmjet shënjimit, shenjës që niste me fjalën si filles, por që merrte një karakter, domethënë më të gjerë, më të hapur, duke zbuluar shumë e shumë nga skutat e historisë së njerëzimit dhe duke i prezantuar ato si një testament të ri artistik ku Gazmend Lega ka evidentuar gjithmonë këtë lloj krimtarie dhe këtë lloj qëndrimi artistik. Piktori Gazmend Lega është më i koduar. Ta kuptosh pikturën e tij duhet të njohësh simbolikën, Biblën, kulturat e lashta dhe aktuale njerëzore, dhe njëkohësisht të jesh mik i veprimtarive të arteve pamore bashkohore, që gjithmonë më shumë po alternojnë filozofinë me artet pamore, filmin, muzikën, objektet dhe të papriturat e fantazisë krijuese artistike. Gazi është bën pjesë në grupin Natyrë Artistëve që e kanë ngritur artin shqiptar në një nivel fisnik. Ndoshta publiku mund ta ketë të vështirë për ta perceptuar ato tonalitete të errëta, sepse njerëzit në përgjithësi janë mësuar që gjën e errët ta lidhin shumë me melankolinë, ta lidhin me trishtimin, ta lidhin me vdekjen. Dhe është shumë e çuditshme se në botën time ndodh komplet e kundërta. Ajo më duket më shumë rëndesë, më duket më shumë gravitet, më duket më shumë editim. Mund të ketë edhe pjesë të melankolisë, sepse njeriu ka frekuencat të ndryshme gjatë jetës vetë, vetëm por po të bëj një barazim, do të doja të thoj që unë jam një shpirt shumë i gëzuar. Përballë një repertor shumë të gjatë krimtarie, një repertor i cili impresionon, do thoja, publikun me një pasuri të jashtëzakonshëm vepra, sepse Gazmend Lega është artisti për ekselent që është në kërkim të një bote të panjohur që Gazi e njeh në detaj, e sjell këtë detaj, e sjell këtë repertor të plot dhe na impresionon sa herë që shfaqet në skenë. Gazmend Lega është sot një nga artistët shqiptar bashkohor më të veçantë
më të shquar dhe me cilësi artistike të niveleve të larta. Pikturat e tij janë si një ëndër e bukur, që kur e sheh me vëmendje, ndjen se jeton, edhe pse shumë gjëra janë të mjegullta edhe pa shpjegime, ashtu siç ndodh në ëndër, por siç ndodh në ëndër, vazhdon të të pëlqej ta jetosh atë realitet fantastik. Mendoj që Gazmend Leka është një personalitet i artit pamor, i ka dhënë artit pamor shqiptar mjaft, jo vetëm në një drejtim të caktuar, pasi që është përfundimi një shkolle dhe diplomimi në, po themi si një piktor, si një grafist, por i ka dhënë në shumë degë të ndryshme, pra është multifunksional përsa i përket zhvillimit të arteve që ai ka bërë në sistemin ton të artit pamor. Mendoj që Gazi është një nga piktorët në kuptimin e mirë të fjalës më ambicioz dhe që konstrukton botën e vetë me një mendim të qartë, ka një strategji figurative në kokë të mendimit dhe të asaj që do të arrijë. Kjo ndodh shumë rrallë tek piktorët. Po ke Gazi, kjo është e pranishme, si tek asnjë piktor tjetër. Ai ka krijuar universin e tij dhe këtë univers ai shkreti sigurisht se çfarë kërkon. Nuk është aq improvizues i çastit, sesa mendon se çdo të arrijë në tërësi. Pra Gazi, me këtë koleksion piktorësh, kolegësh, Gazi padyshim është një nga zërat më të fuqishëm që ka piktura shqiptare sot. Si çdo njeri, unë kam disa frikëra, edhe një nga frikërat e mija, ose një nga ankthet e mija, është avioni vetë. Ndërkohë që kam një dashuri shumë të madhe për avionin që ngrihet dhe avionin që ulet. Domthonë është një fuqi shumë e madhe, domthonë instinktivisht brenda vetesime unë ndjej një fuqi shumë të madhe. Dhe rastësisht, një ditë në studio vi, e kupton, dhe nga 2-3 punë që kisha ndërtuar me avionin, aerodromin tonë, doan avion të mrekullueshëm që rinë, ndërkohë që fshatarët aty afër tërheqin në demat, ato buajt e tyre, etj. Thashë që të bëj një avion që rrëzohet. Më pëlqen që ta shkatërroja një herë. Sepse gjëra të tilla ngjizen nga ngadalë. Nuk është se kisha një plan në kokë. Dhe ndërtova pikturën e parë. Dhe është shumë interesante që unë, atë ditë që unë kam filluar shkatërimin e një avionit, ose një disaster, dëgjova lajmin që presidenti polak, me këtën, ishte rrezuar në trevat ruse, me këtën. Dhe ishte një ndajmë që edhe më shokoj, sepse nuk është shaka, do më dhe që figura e parë shtetit, do më dhe të zhduket me gjithë familjen e vetë, me gjithë kështëtarët e vetë, etjera. Dhe unë ndërkohë vazhdova punën, dhe nga që kisha pregatitin e ekspozitin Polonia, ndryshova komplet kursin. Thash, unë do ndryshoj të gjitha ato punë që zgjodhi,
Unë do t'i ndryshoj, e do bëj një cikël me avionat, të cilë shkatrohen. Dhe ndërtova të dytën, të tretën, të katën, dhe dhe nga dalë fillojnë mëndin time të formoj një bosht, një aks. Edhe thash, për mirë, dakord për ndërtoj këtë, këto janë thjesht avion të cilë rëzojnë, dhe duke pikturuar, duke medituar, më kujtua Ikarusi, e këto një cili tentonte të fluturonte të kapte diellin. Që në moshë të re, Gazmendi është quar për një talent jo të zakonshëm dhe për një punë të madhe dhe këmbëngulëse. Gjithashtu është quar për një pasion të madh për kulturën, për artin, për filozofin, për religionin, të cilat mendoj që janë një bazë fuqishme e artit të tij të më pasëm. Gazi është një artist i veçantë në Shqipëri. Jo se kam u shok, por e vërteta është që është intelektual i vërtet. Për fat mirë punoja në Institut të Monumenteve në atë kohë dhe mersha me restaurimin e pikturës bizantine, ku Gazi kishte shumë interes dhe vinte shpeshherë në Kalan e Beratit edhe hapnim disa diskutime përballë pikturës së Nufrit, Nikolës. Më interesantë ja është që unë mësova nga Gazi që tjesh piktori mirë duhet të njohë shumë gjëra dhe Gazi ishte i tillë. Unë mendoj që kam arritur diçka, jam i kënaqur nga ajo çfarë kam bërë. E kupton, për më tepër do të thonë kur arrita do ta formuloja që të kishte mbrapa edhe një logjik të ndërtimit, do të thonë edhe u qetësova, e kupton, dhe vazhdova punën time me një qetësi dhe brenda 2 muajve u ndërtova 7 pikturë, siç të thash, ndryshova komplet gjithë projektin e zgjedhjes që ka bërë Fatmir Mizi bashkë me kolegun e tij polak dhe mendoj të çoj. E fatkesia e presidentit me rrëzimin e avionit koincidon dhe unë për dëshirë time ja kam propozuar dhe Fatmir Mizirit që në qovë se edhe ata kanë dëshirë, unë një pikturë mund t'ja u falë. E këton në shenjë kujtimi, në shenjë ndërimi, në shenjë. Një nga ekspozitat ku mendoj që ka pasur një qëndrim vertikal, përse i përket jo vetëm konceptit, po dhe mesajit, ka lidhje me natura mortën, është një ekspozit e cila e sillte vdekjen si një port të përtejme, pra si një mesaj i cili lidhet gjithashtu me shumë kultura, do më thënë antike, po dhe të kohës përse i përket formës dhe mënyrës si ne duhet i qasemi vdekjes, ishte një ekspozit e cila ishte këtyre një instalacion i tërë në përmjet pikturës dhe në përmjet disa personajëve të rëndësishëm të historisë njerëzimit. Ky format simboli dhe metafore tek ai e ka shoqëruar kudo, e ka shoqëruar tek simboloni, e ka shoqëruar dhe në ekspozita të tjera që ne kemi qenë bashkë, mund të themi udhëtar, dhe doja të thoja mbi gjitha që Gazmend Leka nëpërmjet artit të tij shpreh jetën e tij. Besoj se piktura e Gazit dhe grafika e tij përbëjnë një fond të çmuar të pikturës serioze shqiptare, me cilën ne mund të certifikohemi në arenën e sotme botërore, siç e ka treguar
shpeshherë edhe ekspozimet e rëndësishme të tij shtetit. Ka treguar që vepra e gazit është një përfaqësuese e elitës, së mendimit figurativ, vizual, shqiptar, edhe të shpirtit edhe të ekspresionit, por në mënyrën e tij, në mënyrën krejtësisht të veçantë. Tërësia e veprës së tij shtrihet në një kohë relativisht të gjatë, kështu që dush u desh të kalonte shumë kohë që ne të kuptonim peshën edhe rëndësinë e saj. Pasi ajo nuk është një vepër e zakonshme, nuk është një pikturë e ndërtuar e cita në pas të thjesht një emocioni, por është një vepër filozofike, një vepër e thellë konceptuale mbi tranzicionin shqiptar. Kote fundit, pase ka filluar dhe një cikl tjetër, duhet t'ja kushtoj një miku tim, vllajt tim, një njeriu që në lice dhe në akademi në ka frymëzuar, ne s'po nga qenë një moshë më të vogël, që quhet Anastas Kosandini. Dhe Anastasi ka bërë shumë fotografi kur ai den peizazh. Edhe unë thash, do marr një fotografi të Anastasit dhe mbi këtë fotografi të Voskët, unë do ndërtoj një ekspozitë të madhe. Dhe dua të bëj një ekspozitë në memorie të Anastasit, po jo të ati, të artistit që 24 orë të ditës i bën 26 orë. Mënyrën se si e konceptoi punën e Anastas Kostandinit, mënyrën se si e kontrastoi portretin e Kostandinit me punët pikturike, është vërtet diçka e çuditshme. Ndërkohë është edhe një nder dhe një omazh, çka tregon se njëri talentuar nuk mund të ketë fare ndjenjën e përjashtimit të tjetrit. Përkundërzi, ka ndjenjën e integrimit më të artit pikturik. Aktiviteti dytë i madh që kemi bërë Gazmendi ka qenë në Paris. Kemi shkuar në Francë para 2 vjetësh ose 3 vjetësh. Miqësisht atje na dhanë një galeri pa pagesë. Ishte një galeri që bën 10 aktivitete në vit. E vështirë po të siguruar. Kemë bërë mbi 160 ekspozita, nga New York, Boston, deri në Pekin. Por kjo ekspozit pati një të veçantë e të dukshme, sepse është një ekspozit personale e imja, dhe unë shkoja, si me thënë, me fuqin e viteve të fundit, me eksperiencën e viteve të fundit, me konkluzionin e viteve të fundit. Ishte me 3 salat të mëdhaja, dhe mbajti 24 punë të dimensionet të mëdhaja, gati 2 metra. Gjendja e përgjumjes edhe ëndrrës të ndjek gjatë kontaktit me të gjitha veprat e tij të ciklit magjik, ku asnjë objekt nuk ka lidhje me njëri tjetrin dhe janë rastësor dhe të pakuptimt, ashtu si vetë ngjarjet që ndodhin në gjumë, ku ndjehesh se jeton çdo gjë me vetdije të plot. Në ciklet e fundit, artisti është vetë i pranishëm në tablot e tij, duke dashur të na thotë se ai jeton së bashku me imazhet e krijuara të botës së tij magjike, piktorike.
farë mënyre, ky lloj kontakti përmes librit më bëri që ta ndjek Gazmend Lekën si piktor, ta ndjek për së largu si pedagoge dhe unë besoj që është një fat i madh kur një piktor me dimensione të thella si Gazmend Leka është njëkohësisht edhe një pedagog i fushës vet, sepse kështu siguron ardhmërinë jo vetëm përmes veprës, por edhe përmes formimit të brezave të rinj. Gazmend Leka është një pedagog elit i Fakultetit Arteve të Bukura, ku pa dyshim ka një peshë specifike për sa i përket historikut të shkollës, sidomos pas viteve 90. Është një protagonist i rëndësishëm i gjithë transformimit të shkollës nga Akademia e Arteve në Universitetin e Arteve. Është pjesë e analizës programeve të studimit që nga vitin në vit kanë qenë shumë të suksesshëm falë dhe kontributit të ti, i cili gjithmonë parë nga AI ka qenë një kontribut modest. Që unë ditën e parë që kam hyrë në atë akademi, dhe deri më sot që ne po flasim bashkë, unë nuk e kam ndryshuar fare strategjin dhe karakterin tim. Unë çfarë kam dhënë atëherë, unë e jap me të njëjtën dashuri, me të njëjtën përkushtim, me të njëjtën rrethësi. Më pëlqen shumë kur një shkollë është një shkollë e formatuar në bazë të një piramide hierarkike, ku studenti është student dhe vjen të nxëri, sepse për ne është nxënës dhe student, dhe pedagogu, atë gjithë që di do të transmetoj pambetje. Njoja me profesor Gazin ka qenë vitin 2014. Kanë qenë fillimet e mia atëherë dhe që atëherë mbaj mend për kushtimin e tij dhe lirinë që ai të jepte për të qenë i pavarur që në fillime. Unë e falenderoj shumë profesor Gazin për çdo gjë që ai ka dhënë te ne dhe i uroj një jetë plot të mira dhe gëzuar ditëlindjen. Kur ka shkuar 1800 ca shkencëtarë, ata që kërkonin këta antropologët, i thanë, "Pra nga vini ju?" i thanë këta. "Neve, ai, nga vini." "Ne vini nga ylli atje." Edhe tregoj Siriusin. Po ti përfitura, kush nga juve në një në tyre ka ngritë kohën qëllë dhe ka parë qëllë në vëmëndje? Asë njëri. Ne e shojmë në drita dhe vitrinat e dyqaneve, drita dhe makinave, pa qëllë nuk e shojmë të atë ma. Ata me miliarda yje, thanë, ne dhe vim atje, nga i atje. Dhe ata thanë, po mi ma, i Siriusi, në Siriusi kemi ne, dhe e një yllë që Siriusi. Jo, thanë ata, janë dy vlezër. Ky është vlaj math, është dhe një vlaj vogël, pa ishte pa dukshme, i vjen vërdalë këti. Da, jemi, dakor, dakor, të keshën gjagji, na dhe, jemi në pasqyrë që të shikonin vetën të tyre në pasqyrë. Ta është ti, në 1960-70, nuk e mbaj mund, u zbulua që Sirius i është yllë dy fish. Janë dy yje atje, është i madhi dhe i vogli që i vjen vërdalë Siriusit. Nga e dinin ata këti një? Po e pa që ja futën kotë ata. Po, si ja futën kotë për ata yllin atje, po ja futën tamam për Siriusit. Kështu që mundoni të jeni të vëmëndshëm, atje keni të groposu diturinë e madhe. Mos thoni që jo mos se kjo nuk bën jo, atje është, atje keni, atje kërkojnë, nëse ka njerëz që duan ta kërkojnë atë mënyrë. Ka njerëz që duan ngaçme, hyn Google dhe shohin jo pashë skepsologët kaj shumë. Unë po tregoja udhtimin tim se si jam capaluar, jam bërë këmbët me gjak, don për ta arritur deri këtu, për ta kuptuar. Dikush më thotë, po pse u gazu ti thua që pse duhet i besoj fjalëstate? Absolutisht mos besoni asgjë, jeni njerëz lirë, mund të merrni çfarë doni. Unë tregoj eksperiencën time dhe unë nuk jam ai që kam shpikur këto gjëra që u thashun, përveç asaj që po i tregoj.
Un jam si teli përqus, është ndez, atje ke diga hidrocentralit, të lëshuar uj, janë ndez turbina, teli përqus, ja o jeb jut bëj dritë. Ka që mund. Un jam aj teli përqus. Po ja o thash mirë, jam teli mirë përqus. Po si ja o thash mirë, por ndërko, jam dhe un koshem, për atë gjë që kam bërë. Sinqert, jam dhe pak gjelos për ty. Jam gjelos sepse krahas pikturës tënde, ti je shumë filozof. Ti je një njeri që di për artin në skenik, për teatrin, për kineman, më shumë se sa di unë për pikturën. Di për muzikën aq shumë sa ndihesh mirë që edhe në bisedat lira, por edhe kur rallë, na pëlqen të pim në një godër aki, ti nuk merresh me boshllëqe dhe jetës përditshme, por për atë flet, për pikturën, për muzikën, për teatrin, për studentët me shumë preokupim, për ecurinë e universitetit tonë me shumë preokupim, dhe kjo të bën një njeri që e do vërtet profesionin tënd, e do vërtet profesionin tënd jo vetëm si piktor, por edhe si pedagog, si profesor. Edhe njëherë të uroj me gjithë sinceritetin tim, atë që ti e di, që të kalosh vite të bukura edhe vite me krimtari në të ardhën, të përqafoj fort. Shumë gjëra nuk mund të shpjegohen dot këtu. Mund të ketë shumë gjëra që ti thotë, po mirë, ai bishte çadër sa ti çfarë. Po ku ti më shkon? Në atë moment ku ti je sonambul dhe pikturon, thua, "Ai po është." Po s'po shtoj drejt, po shtoj shtrem. Sepse vepra e artit është frymore me rjet vet. Do të ti do ta bësh atë? Në fillim ajo duket shumë si qenie amorfe, absurde, jo kështu po thënë nga ata, thonë po të gjithë. Bëhet më forcë. Profesor Gazi është shëmbulli ideal për mua si studente, po mendoj edhe për gjithë studentët, shëmbull për të ndjekur. Mendoj është fiks ajo gjë që i duhet që në nevojitet neve studentëve për të ecur në hapat e tyre. I uroj profesor Gazit jetë gjatë, shëndet edhe të vazhdoj të na frymëzojë edhe neve shumë. Është një shprehje që thonë që artisti nuk ka moshë, ndërsa vërtet Gazleka nuk ka moshë në krimin e tij, sepse nuk shikon të themi atë harkun që në një moment çelon, në një moment bie dhe ndjen të themi përtesën ose ngopjen e artistit. Edhe një i dashur Gazi, urime pa fond. Po bëj një magazin e motur, të kuptoj, unë thjesht po i doja, sepse unë e kisha ke ekspozita. E u tham një intervista, një që vini, shpjegim që të kepja. Gazmend Leka, në 65 vjetorin e ti të lindjes, vazhdon të kontriboj në vëndin e ti, Shqiprin, që a je admirone dhe e do aqë shumë. Në esenc, frymëzimi, përkatësisht qenia dhe qenësia krijuese e Gazmend Lekës është fare e tokëzuar, e lidhur ngushtë dhe organikisht me tokën shqiptare, me autoktoninë kombëtare, me Shqipërinë e shenjtë dhe kozmike. Duke patur një prirje drejt zbulimit të së panjohurave, ai e drejtoi shikimin drejt shpirtit njerëzor, errësirës që e mbulon atë me të panjohurat e mëdha të tij.
arti i ti, piktura i ti është një ritual. Ashtu si çdo besimtar shkon në ndërtesën e religjionit të ti për të bërë ritualin e ti, ashtu dhe Gazmend Leka përdosh studion e ti në konceptin e një tempulli. Pra, ka një metaforë të jashtëzakonshme mënyra si Gazi reflekton mbi situatën e tij të brendshme, mbi interierin e tij të brendshëm, ashtu siç reflekton pastaj edhe për sa i përket historisë njerëzore, historisë të artit botëror, duke na futur në shumë pika referimi nëpërmjet artit të tij. Kritikët flasin për veprat e tij të sotme, që publiku ndjek sot. Po unë besoj që ai është interesante fakti që për mua ka mbetur frymëzimi që Gazleka ka bërë me një pjesë të punës së tij për të cilën ndoshta nuk flitet më sot, edhe që mua më erdhi përmes librit. Gazit, sa më shumë vepra. Ashtu që dhe ai lutet vetë për vepra të mëdha, për të mbajtur nivelin e lartë të krimtarisë së tij. Unë do t'i uroj edhe një herë shëndet edhe gëzim në jetën e tij, edhe frymëzim edhe shpirt të lehtë. Unë do t'i uronja që në këtë përvjetor të ti që të vijonte në këtë rrugë, të na jepte përgjigje për gjithë këto pikpyetje që kemi të gjithë ne për rënjët e shqiptarëve. Qoftë gjithmonë ai që ka qenë, qoftë gjithmonë Gazi i mirë, i dashur, i talentuar dhe me shumë mjekë. Unë sigurisht në studion tim u ri po thuaj se një ditën, domethënë 10-12 orë në thonjza në atë vetmi në madhe, po unë nuk jam në vetmi sepse jam me të gjithë imazhet e mia që më vijnë rrotullt, që më përshpërisin, që më kërcënojnë, që më duan etj. Dhe unë mendova që pikërisht këtë lloj peizazhi të studios sime, ku unë si personazh kryesor jam me trup edhe me shpirt, ta jepja kësaj radhe tek lutja. Dhe mendoj që lutja ime është si motor me lutjen e çdo kujt pranësh, që lutet për punën e tij. We'll be right back.